Në pluk dhe a ndjeni të rrezikuar si mbrojeni? Ndjehemi normal që ndjehemi të rrezikuar. Me frikë rrim, me ankth. Kemi vend kamera gjëra, po edhe ti atje ke frikë se ata vinë të armatosur, vinë të vrasin. Ka pas raste që ju kanë marrë bakti? Ne personalisht jo, po komshime këtu vërdalli kanë marrë fshinjve. Njerit këtu i morën dele pula. Këtu e morën. Një shoku tim aty ja morën 11 dele. Ka pas shumë raste. Ka murit i kanë vjedhë herë tjetër? I vodhën para 10 ditëve, me sa ditë. Me të gjuar e kam. Se unë e kam pak larg. Që këtu. Po frika është. Me frikë, me ankth. Lëvizim gjatë natës. Që vem me kontrollojmë mallin. Po keni frikë të përballim hajdutët? Po s'kemi kemi frikë. Ata vinë i marrin masat. Ose ne vim me duar në xhepa se s'dim gjë. Lind nevojat. Po, është domosdoshme. Ta kesh armë me le, po të vedhe rregull shteti që po të hyrim pronë, të t'japi drejqet të vetë mbrojsh, të qëllosh, ndash për paralajmërim, ndash për vetë mbrojtje. Po edhe ta kesh ne kemi frikë ta nxjerrim, se shteti vjen na kap ne. Nuk kap hajdutin. Mi ca për zotin, çfarë të bëjmë? Po. Ndodhin vjedhje në stanet e baktive në pluk? Ka ndodh. 3-4 raste, 5 raste këtu ca pula, këtu këti delet që ndimoton 4-5, jo shumë toft madhe, po kanë bërë, ka pas vjedhja, dhe ka pas, jo, po. Në rrim me frikë, unë rrim, perim 5 në gjesit, devin 10 derks, i lodhëm i raskapitën, të rritëroj në baktina, jes ja vlim fare, kom vu, ca kamra i ka vu qunja të i shaba, në ndihmojna, friksohëm prej kamrave, se tha një i polici, tha vinë me maska ata, po pak të tape sinjal ke kamera që hini hajduti edhe në objekt, po. Ndërsa e lejush një me në shtetit, dhe në dorë, që të në apin një qifte, një armë, se unë qifte dhe i bëj me dhe i dorë të në gjapa, që dhe i bëj hajduti tonë. A dëm qëlloj e mu, dëm mare në madhin në, unë të rri ngere duar dërzohë. Po për rastin e sotën të flamurit, ka pas konflikte më përpara, çfarë ka ndodhur? Flamurin se di edhe për konflikte, se ka pas me njëri, unë nuk di gjë, unë e respektoj se jemi me një rrugit këtu, po e respektoj si flamur me një fjali, po. Faleminderit. Na jemi